Agencia Apsinore Europiane ka një projekt që mund të zgjith për një korë shumë të gjatë problemin e energjis. Drejtues të kompanisë për zhvillojnë një projekt për të këthyrë energji e djelit në energji elektrike dhe për ta transportuar atë në tokë. Ideja është që satelitë të posaqëm të përdorin si panele djelore në apsirë, më pas energjia do të transportohet në tokë me wireless. Josef Asbacher, drejtu e si agjensis e Europiane, thotë se këj projekt mund të jetë një zgjidhja fatë gjatë për miliona shtëpinë në mbare Europën. Panele djelore janë një prej mënyra vetëreja se si vendet e ndryshme po përbalojnë krizën energjitike. Vendosja e paneleve do tjetë në një distancë prej 36.000 km nga toka. Në këtë distancë, rezet e djelit nuk do të ndikoheshin nga atmosfera dhe energjia do të ishte më e pastor. Projekti mund të vjetë në zbatim në vijen 2020 dhe një stacion energjie mund të prodhoj dheri në 2 gigavat. Kërkimet njashme shkencore ka njësur Kina dhe shtetet e bashkuarat Amerikës.